shumë shpejt do të mbarojmë. Ne kanë vetur vetëm pak ditë deri për Pashk. Zonja, deri nesër duhet të mbarojmë vezët. Pra përqendroni të gjithë, t'i japim dorën e fundit. Oh, mezi po pres, dorë e fundit. Mezi po pres, Pashk, Pashk. Këtë të zjedim, me zi po pres. Shht, mba qëtësi. Shht, zonja Hermion, tash më filloj. Veza e Arta një do të zjedh lepujt pjeshtër. Kur unë të rritem, edhe gjethja ime do të jetë në vezën e Artë po ashtu. Të lutëm, të lutëm, të lutëm. Kjo është gjethja jote, Luiza. Ura! Sa bukur! Andi? E dia! Dhe Emi. Edhe Maxi po ashtu? Ky lepur i qytetit? Zoti lepur i egoist. Veza e artë e ka zgjedhur. Hey, Ron! Sa po more letrën nga shkolla e lepujve? Konkurimi për lepujt mjeshtër. Vetëm më të mirët fitojnë një mundësi. Për çfarë është ajo? Lepujt mjeshtër janë të papar. Ata mbrojnë lepujt e Pashkëve. Është kaq e hatashme. Ata sigurojnë që çdo fëmijë të marrë të gjitha vezët e tyre të Pashkëve. Bukur. A mund të marr dhe unë një? Sigurisht që do. Si jemi më vonë? Uop. Pam. Emri është lepur. Lepur i mjeshtër. Mjeshtër i Pashkëve. Maxi, lepur i mjeshtër i Pashkëve. Hej! Dështat, nuk mund të ecësh këtu. Nuk i ke syt në ballë? Ne jemi gati të futemi live me një marifet lepuri shokues. A nuk është ai Leo? U thejtë i lepurve të valës e goditjes? Aha, tani jemi një bank virtuale. Ky është transmetimi i pari drejt për drejt për ndjekësit ta. Dhe koha e shfaqe! Hej, mish lepurush! Mirë se vini në shfaqen të ndicet e lepurit të valës e goditjes. Mos harroni, nëse ju pëlqen ajo që shihni, na lini një like. Oh, mos, jo. Çfarë ka tani? Na vjen keq, miq lepurush, një defekt i vogël digjital adoleshentësh. Çmenduria vazhdon së shpejti. Më falni, po ikë më mirë. Hey, hey, hey. Ti e prish goditjen time dhe mendoj se mund të ikësh kaq lehtë në asnjë mënyrë, ose... Duhet të shkoj, duhet të iki të vendos lejlat e dhëmbëve. Do të të duhen dhëmbë të tjera për pak. Më lërë, më lërë që të iki. Mos i ke mbuluar gjë shumë veshët, ajo tha se duhet të largohet. Dhe ky është problemi jotë sepse... Më vjen keq, por kushdo që zgjedh lepujt e vegjël nuk është një lepur i valës së goditjes. Më shumë është një humbës tronditës. Vetëm mos të kapshëm. Kjo që është zhdukja, është një trup i vjetër i lepurit të Pashkëve. Ti je një lepur i Pashkëve? Pra ke qenë në shkollën në lepujve? Së shpejti do të bëjmë një lepur mjeshtër. Shih, ëndra me sy hapur timore lepur. Mos keni frikë. Kur më parë nuk kanë lënë një lepur të qytetit të jetë një lepur mjeshtër. Atëherë, mendoj se do të jemi pari. Mos të iku mendja. Zbrit nga biçikleta ime. Vetëm po e marr. Dhe bicikletën ti me tani. Do ta marrësh përsëri të dielën e Pashkëve. Wow, shoku, kjo është ajo që unë e quaj një marifet. Mos, ne kemi qenë në lingje gjithë kohës. Fshije, fshije tani. Si, ishte një transmitim i drejt për drejt. Oh, shoku, unë po e ndaloj. Hey, Sandy, a mund ta rregulloni atë dronin deri nesër? Sigurisht duhet të funksionoj. Hey, mish lepurush, përmirësoni jetën tuaj duke u abonuar në kanalin ton. Pjesa e dytë do të shfaqet të dielën e Pashkëve. Hakmarrja e lepurit të valës së goditjes.
të kërcesh ndërsa ishe në qytet? Hemi! Oh, Max! Çfarë është kjo? Kjo është super bicikleta e lepurit. Super bicikleta? Ajo oh. Rrëtke vitër e kalbur? Vëvasi nuk mund të më kapësh. Atje dhe atje dhe atje dhe atje. Kur dhe e kuda? Do të funksionoj në mënyrë perfekte. Së shpejti, pashka do tjetë e jona. Por, si funksionon? Ti që putra. Kini mëndjen. Imaginoni si kur jam një lepur i pashkve. Po e marrë unë atë, tani është e imja. Mirë, mami. Pra ju jeni duke kërcyer për rreth me vezët në shpinë. Pastaj, shihni këtë vezën këtu. Çfarë do të bëni me të? Jo, do ta merrni atë. Sepse mendoni se shoku juaj i pashkve ka humbur. Pastaj, mami, mos. Po, dhe voilà, tani i kemi vezët e pashkve dhe mund të shkojmë t'i fshejmë vet. Më vjen era lepu i pashkve. Gjel pashkësh. Gjel pashkësh? Shko mere. E po. Duhet të rishikoj tensionin e litarve. Ma nxirr që këtu. Kjo gjoja po gumëzhin si një grerës e vjetër dhe është pa që nga dalë sa një lepur qyteti. Ashtu me ndonë? Emi, dhe pra, e ja hip kopë. Hani pjurin tim, humsa. Hej, këse, huni. Hej, prit. Hej, këtheu. Prit pak. Për çfarë bëhet fjalë? Nga dalë. Oh, karota ime ëmbël. Bau fort, Emi. Baj veshët poshtë. Ne duhet t'i bëjmë sanduic ato. Me ke rësit e përësi nga qjeli. Isa po ke ardhur dhe ke filluar këta niti nga të mosh dhelprat. Si ku zonë ta vësh Emi në rezik me atë gjën? Por unë thjesht doja që të bëjnë një hyrje të madhe, po po e kuptuam. Jo, erdhëm këtu sa më shpejt që mundëm që të ndihmoj me gjithçka. Duke të rrequr armik tan deri te porta. Nëse dëshiron të bësh një lepur mjeshtër, ti duhet të marrësh përgjegjësi dhe jo vetëm për veten tënde. Ta siguroj, unë jam një lepur nderi. Ai u largua? Ata marre mira, ata na e hodhene. Si do të bëhemi ndonjëherë dhelpra të pashkëve? Nëse i lini ata lepujt e qytetit të kërcejnë mbiu? Kjo është ardhmja. Ne do të fshehim vezët dhe pastaj ne do të na duan. Sepse ne jemi shumë të dashur. Tani erdhi koha. Veza e fundit. Veza e fundit. Ja ku po vjen veza. Color, happy
Si të bëhem një lepur mjeshtër, zonja Hermion? A ka ndonjë sfidë të veçantë apo diçka tjetër? Çdo lepur mjeshtër duhet të gjejë aftësitë e tij të veçanta të lepurit mjeshtër. Andi mund të arrijë rreth. Luiza tërhiqet nga gjërat e largëta, por ajo gjithmonë kthehet mbrapsht këtu. Ndërsa Emi është e shpejt dhe shkafët si era. Për të provuar veten se je i denjë si lepur mjeshtër, edhe ti duhet të gjesh aftësinë tënde të veçantë. Kjo është diçka që ja përkushton komunitetit, i cili është po aq i veçantë sa ti. Aftësit e lepurit mjeshtër, në rregull, duket e realizueshme. Ne jemi stërvitur që nga Pashka e kaluar. Çfarë ke bërë ti gjatë kësaj kohe? Shumë gjëra. Unë jam ushtruar gjithashtu, ëh. Nuk ka asgjë që lepujt e qytetit nuk mund ta bëjnë këtu. Ha? Ja. Oh. Ha, zot. Mua. Pra, ky është mali. Po, ky është mali pul. Ne do të vjedhim të gjitha vezët nga atje lartë dhe të dielën e pashkëve. Ne do të thyejmë ato mu përballë hundëve që dridhen të atyre lepurushave të vegjël të pashkëve. A mund të ketë një problem të vogël me dronin? Çfarë? Nuk e ke gati dronin? Pra Sandy, nuk i mbajto të gjitha ato dhe ti zbres në këmbë. Mund të kemi edhe tre kurthe të tjera deri në Pashkë dhe pastaj do të po punon. Hey, ç'kemi djema? Më falni që po e zë gjithë këtë hapësirë në këtë vrimën tuaj të bukur. Çfarë? Unë do të largohem shpejt nëse më nxjerrin që këtu. Do të të nxjerrim, mos u shqetëso. Ne nuk i flasim ushqimit. Por lepuri i pjekur është kaq jashtë mode, vetëm njerëzit e panditur do ta hanin atë. Të lutem mos u bëni kaq të qin, ju lutem. Nuk ka gjë. Mami gjithmonë thotë se jam dhënë pra më zgjuar e shtëpisë. Mos më ha mua. Jam i smur. Atçi. Unë kam linën lepurit. Kjo është arsyeja pse unë jam kaq i dobët. Kjo është e drejtë. Ai nuk do të jetë i mirë i pjekur, por ai do të jetë thjesht i përsosur në supën tonë. Çfarë? Jo, ndalo. Un kam morra. Trajti ti ushtes. Më pëlqen si ti më dulisi në gjuhën. Po bëni një gabim të madh. Dhel për e Pashkëve. Por ju dëshironi të jeni dhel për e Pashkëve, apo jo? E po, që të duhet ty? Unë mund të të ndimoj? Unë di si ti marrë vezët. Por pse duhet besojmë ty? Ti e vetë një lepur. Faleminderit, shumë e dukshme. Unë madje kam ndjekur edhe shkollën e lepurit. Isha studenti më i miri vitit tim në braktisje. Lepujt e Pashkëve janë kaq të bezdisshëm. Ata mendojnë se janë më të mirë se të gjithë të tjerët, veçanërisht më të mirë se dhelpra. Nuk ka më mendje madhësi prej lepujve të Pashkëve. Kjo Pashkë do të jetë Pashka juaj. Pashkët më të mira ndonjëherë. Kjo është e drejtë. Dhe fëmijët do të prohorasin për ne. Me ndihmën tuaj ne mund të ndërtojmë dy kurthe shtesë. Dhe kështu deri të dielën e Pashkëve duhet jetë në gjendje të ketë të paktën 14 lepuj. Ë? Ja, je shumë mend i vogël dhe lprak. Ne do të marrim të gjitha vezët me një herë nga burimi. Lëre ta shpjegoj tani. Ide e mirë, por nuk ka asnjë mënyrë për të ngjitur tek mali pul. E po gjeni kush di gjithçka për një shteg se ka tek vezët. 1 2 Në rregull. Banda e Pashkëve tokë këtu. Hey! Banda e Pashkëve. La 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 la. Ah! Ah! Ah!
nuk arrit dot që ta heq. Oh jo. Shkrimi i vjetër thot: nëse veza e art bëhet e zez, Pashka është nën sul. Pashka. Në rrezik për dhjet pravel pra të vinë çdo vit me nga një plan të ri. Këtë herë duhet të jetë diçka edhe më keqe. Çfarë? Kushdo që po kërcënon Pashkën duhet të kaloj mbi trupin tim një herë. Të na kaloj ne. Pikërisht, duhet të na kaloj të gjithëve ne. Të gjithë së bashku, të gjithë së bashku. Qetësoni, qetësoni. Ne nuk mund të luftojmë një kërcënim nëse nuk e dim çfarë është në të vërtetë. Deri atëherë, duhet të jemi vigjilent. Do të dekoroni vezët dhe do të jeni të vëmendshëm në gjurmët e vezëve. Dhe ju do të praktikoni aftësitë tuaja të lepurit mjeshtër. Pashka ka nevojë për ju sikur më parë, me zemra të bashkuara dhe mendje të qëndrueshme. Sa lepur mjestër që je ti. Po mendon sërisht vetëm për veten? Kjo është arsyeja që zhdukja do të funksionoj. Shiko, edhe një herë për lepujt e qytetit. Mbylli syt, harroje veten tënde, edhe hum veten në detyr. Ha? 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 Zhdukja nuk po më funksionon më. Ha? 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 Zonja Hermion! Kisha frikë se kjo mund të ndodhte. Pa magjinë e vezës së artë, fushit tona paksohen. Hej, miq lepurush, përditësimi shpejt, ekipi ju është zgjeruar. Tani banda jone Pashkëve është gati të veprojë. Një përshëndetje për ndjekësit tuaj. Përshëndetje. Po çfarë? Shumë lepurush kërcejnë pas meje në internet. Oh, ju jeni shumë të prapambetur. Në rregull, sapo të jeni brenda shpellës, thjesht ngjituni lart. Vezët janë të gjitha në një grumbull të madh në majë. Po, po, e kuptuam që në fillim. Pasi të jeni atje lart, ju vetëm duhet të largoni pulat. Vendosni vezët në shport dhe ulni ato poshtë për mua dhe nënën tuaj. E kuptuat? Do të ngjyros vezët dhe do të vizatoj mbi tokë krimbat të vegjël dhe merri manga të lezetshme. Dhe pastaj ata fëmijë do të shqyejnë vezët nga pudrat e mia. Por mami, lepujt e Pashkëve japin vezët e tyre fshehurazi. Kjo është pjesë e magjisë. Por unë dua që të gjithë ta dinë se janë nga ne. Pa problem. Fëmijët e sotëm nuk mund të mashtrohen, gjithsesi. Fsheja e vezëve është kaq e kot. Por, Reur, nëse dikush e di se çfarë pëlqejnë fëmijët, duhet të jetë nga qyteti i madh si Leo. Po. Kjo është rruga për të hyrë. Shkoni. Por a duhet me të vërtetë? Cilën pjesë të fjalëve të mia nuk kuptove, Delprush? Edhe pas zhdukjen, ne ende kemi fuqinë magjike të komunitetit ton. Një lepur mjeshtër i vetëm është si një degëz. Por, nëse kombinoni fuqit tuaja, atëherë njëri forcon të gjithë dhe të gjithë forcojnë një. Leta praktikojmë të gjithë tani. Ju keni një minutë për të vënë vezën e drurit në shigjetën e motit. Ha? Ti ngëllon mjaft e lehtë. Oh, aq më mirë. A jeni gati? Sigurisht, le të shkojmë. Kundër orës dhe kundër meje. Në putra tuaja pozicionohuni. Filloni. Emi, ma jep mua. Wow! E kapa, shiko këtu Andi. Andi tutje. Hej, këtu lartë, këtu lartë. Pra, jo, ka shpejt, Max. Wow! Au! Wow. Andi, jam këtu. Të lutemi. Oh, jo, jo, jo. E ka punemi. Hej. Wow. Oh, mos. Wow! Max! Oh, Max?
Më falni mish, isha afër, por pa dështim nuk ka shkëlqim, apo jo? Ne mund të kishim fituar, nëse nuk do t'ishe ti dhe ajo bicikleta jote e madhe shpejt. Por nuk ka problem, Emi, mund thjesht doja të ndihmoja. Dhe lajmi i mirë është se gjeta aftësinë time mjeshtrore, unë mund të fluturoj. Po, po, piloti rrëzimit. Emi, çfarë problemi ke? Unë, kjo është fjala jote preferuar. Jemi brenda. Vezët vinë nga atje lart. Hiqni putrat nga vezët tani, kuptuat? Mos na quajti te veçel, por nuk do vënë rënë se është vetëm një apo jo. Po. Pa ku kanë shkuar vezat? Se fjala unë është fjala ime preferuar. Unë nuk mendoj kështu. Hej, Emi, unë... Më lërë të qetë! Unë po mendoja që unë... Ti mendoj se ti... Unë... Ti mendove... Shiko, më vjen shumë keq. Emi, Max! Vezat kanë ngjetur tek shpella! Kjo është rruga për të hyrë. Le të qëndrojmë këtu për një minutë pa. Ku jeni, mërë? A ju ka lënë mendja? Ju nuk mund t'i merrni ato. Ato janë tonat! Sepse do e vënë re. Le, po i pjata kryesore. Max! Lepur i vogël, lepur i frikësuar. Në fërdar do të kemi lepur pashkë. Njësa të jemë unë këtu. Por unë thjesht doja që të... Ja, unë dhe time. Ej, qëfar po bëni ju, lepuj? Dhe ne mund të luaj të të loj. Mere, do të kap unë. Dhe tani për ty. Del për kanë. Duket se hapën një grop për veten e tyre. Çfarë është? Kjo duhet të jetë lashtë. Grafiti epokës së gurit? Përforcuesi i fuqisë. Është në shkrimet e vjetra. Nëse armikun tënd e afron dhe gjen rrugën për ta mposhtur frikën, nëse me gjithë zemër beson, ti do të fitosh një fuqi që të veçon. Përforcuesi energjisë, shkëlqyesh. Shpejt, duhet të ikim nga këtu. Nxitoni. Zonja Hermion? A je vrar? Asgjë serioze. Oh jo. Po çfarë fati që kemi. Lepuj të poshtër. Është shumë e vështirë të marrësh një panel prej tyre. Si mund ta prishni planin përsëri? Ky ishte një plan shumë i çuditshëm ku nuk dilnin lepujt. Askush nuk më dëgjon kurrë. Hey Sandy, lepujt janë pyk fare. Kjo do të jetë një fatkeqësi totale. Duhet të nxitosh. Më duhet ai dron.
Me zi prez të shoh fytyrat e tyre të habitura kur ti thyen vezët të dielën e Pashkëve. Ëh? Do thyesh vezët? Ti gënjeshtar i keq. Hey, ndalo. Mami, ai është i imi. Mami, dëgjoj këtë. Ndalo, ai prush, pa kthe atë mi vogël. Leo në fakt nuk dëshiron të bëhemi dhel pra të Pashkëve. Pse duhet ta kaloja gjithë këtë lash? Mami, ai po gënjen. Dëgjoj këtë. Lëshoje tani. Do të gërdishtesh ekranin. Shumë bukur. Pastaj Pashkë të shkëlqen. Tekrat janë të prekullueshme. Po ç'i për ne? Ndonjë pyetje? Por mami, të lutem më beso, ne po flasim për Pashkën tani. Pikërisht për këtë dua të vazhdoj me lëririn e këtyre vezëve. Por ai po gënjen, Leo thjesht dëshiron të shkatërroj vezët. Ha, thuaj edhe një fjalë të keqe për Leon dhe ke për ta kaluar natën jashtë. Ato thelprat e mallkuara janë bën pas vezëve të mia. Aha. Dhe ne do t'i ndalojmë. Oh. Në rregull, por ju do të duhet të mbani të gjitha vezët e mia të dashura të vogla në tatë pjetë. Dhe do të duhet i lëvizni shpejt, kështu që mund të lyheni para Pashkëve. Në rregull. Hey, me atë gjën përforcuese të energjisë, mund të mbaroj me dy tundje të bishtit të lepurit. Hey, Amy, le ta provojmë. Si bëhet kjo edhe një herë? Oh, më kujtohet, nëse me gjithë zemër beson, ti do të fitosh një forcë që të veçon. Përforcuesi i fuqisë është një legjendë një kohë shumë më përpara se të krijohej veza e artë. Askush nuk e di nëse ka ekzistuar ndonjëherë vërtet. Por kush do ta gdhente atë vizatim në mur nëse do të ishte thjesht një prallë? Apo vjen? Wow! Juhu! Pa më thuaj, si e gjetë ti mjeshtërin tënde? Ishte pa pritmasa ty gjatë stërvitjes, të gjithë ishim të mirë në diçka ndryshe. Dhe nuk mund të bësh një lepër mjeshtër pa një aftësi mjeshtërore? Por ti ke ende disa ditë. Nëse Pashkët do të vinë. Emi, duhet të shkojmë në pyll. E di që është rrezikshme pa zhdukjen, por duhet të zbulojmë se çfarë komploti kanë dhelprat si agent sekret. Vërtet se ne në vend të un? Oh, do të thotë kjo që jemi një skuadër? Mhm. Ata janë me sy mbyllur. Ha? Po numërojnë disa dele. Pse? Ata janë duke fjetur. Pse nuk e thua vetëm kështu? Çfarë lloj gjurme është kjo? Çizme motoristi Stylo të sezonit kaluar. Dikush nga qyteti? Jack? Thel pra të futën në një... Jo për sëri. Ne donim të... Qetësohu pak. Pak ajër pylli ti, e di. Ferdinand? Prisni një sekundë. Hiqi putrat. Duhet ju them diçka. Hej! Nuk e pse shqetësohesh, mami. Shko të flesh. Ju keni kapur një lepur. Asikur, ai lepur i ka gjërat nën kontroll këtu. Ai dëshiron t'ju vjedh vezët. Me kë po flet ai? Shko shikoje një herë, Bruno. Do ju tregoj gjithçka, por duhet të largohemi që këtu. Me ty? Nuk të besoj as edhe një grim. Prini këtu, dhe vëllezrit e mi do t'ju han. Më vjen era mish lepuri. Unë mendoj se do shkoj me opsionin e parë. Kapeni më një herë. Atje, ai po ndjek atë dy lepurit. Pa ne. Le të shkojmë. Ferdi, e po vim. Unë po shkoj të marë zonjën Hermion.
Ndaloni aty tani. Një dhelë për mjedisit e shkollës. Mos t'kallën gjemëndja, Max. Vetëm një sekund, zëti Fitz. Ri, pra, një lepur dëshiron t'ju ndihmoj të bëhe një dhelë pra e pashkëve. Po, por Leo po përpiqet t'na mashtroj. Leo? Lideri i bandës e lepujve të valve të goditjes? Oh. A i me shumë val? Njëherë ne patëm një Leo këtu. Ishte studenti më i keq që kemi patur. Nuk ja dolëm kur ta bënim të ndjehej si pjesë e komunitetit ton. Me mendje mallësi, a i la një shok klase në një kurth në pyll. Ne ishim me fat që e gjetëm në kohë. Është pikërisht ai që po thua. Tani ai është duke bërë diçka vërtet të tmerrshme. Ai do të vjedhë të gjitha vezët dhe do t'i shkatërrojë ato. Qfarë? Nuk më beson. Ajo mendon se Leo është një heroj madh që do të realizoj të gjitha ëndrat e saj. Edhe unë do doja të isha një dhel për pashkësh. Por nëse Leo shkatron vezët, nuk do të ketë fare pashk. As për as kënd. Kjo është arsyeja pse ju donit na paralemroni? Ju do të dini se kush dëshiron në të vërtetë të shkatroj pashkët. Sepse nuk jam unë. Nëse askush në shtëpi nuk të beson, pse nuk rrimë ne? Ne mund të ndihmojmë atë me siguri. Por një nga një dhelpër. Dhe pse jo? Ndo një herë të përqafosh armikun të ndësht mënyra më e mirë për të fituar një mik. Ose një këthetër dhelpër e në shpinë. Hermion, kjo po del jashtë kontrolit. Në fillim një lepër dhe tani një dhelpër. Po, por a i duket krejtësisht ndryshe nga dhelpërat e tjera. Nëse vërtet dëshiron të nëndimosh të shpëtojmë pashkën atë herë të mirë presim. Me të vërtet? Ju më besoni? Po. Betohem, dua vetëm atë që është më e mira për pashkët. Por mbajini putrat larg lepujve. Nëse i prek ata, do të bësh një palto me gëzof për e kuptuar akoma mirë. Nuk do të lëndoj asnjë nga ju. Më besoni, ju premtoj. Kemi ende një shtrat rezervë. Por... Apo vjen? Por, unë... Unë jam Emi me qëra fjala. Unë jam Ferdinandi, por ju mund të më quani Ferdi. E njeh Leon nga qyteti? Unë njëherë i mora bicikletën huap, pa dashur, por kështu që ja carova pak dhe besoj që ke parasysh ti e di vet. Pra e more, pa e pyetur. Dhe tani ai dëshiron të kthehet të gjithë lepujve të pashkëve dhe të shkatroj pashkët. Dhe tani mendon se i gjithi është faji yt? Unë mendoj se gjithçka filloi shumë më parë këtu në shkollën e lepujve, por kjo nuk ka rëndësi. Tani ka rëndësi që të ndalojmë Leon. Po. Një del për këtu? Kjo është një çmenduri. Nuk pas se ishte ideja jote. Jo. Ishte imja. Mos u shqetësoni, ai nuk do të bëj asgjë. Të paktën kështu ka premtuar tek ne. A duhet të bëjmë rojenatën? Në rregull, ju lepuj të friksuar. Rriun. Ju djema do të bini të gjumë gjithsesi. Qyteti nuk flet kurrë, ndaj unë jam mësuar me këtë. Oh. Shikoni, gjithçka shkoi mirë. Jam i uritur. Ja ku i ke? Këto perime janë shumë të mira. Shijoj, përse nuk bësh edhe ti vegan? Është gjëja më e madhe në qytet. E pa le të shkojmë. Hop, hop, vezët janë duke pritur. Po, le të shkojmë. Shkotakoni Hermionën. Të shpella. Ose aty afër. Çfarë? A duhet vërtet të riparojmë vetëm të gjithë rrasën e vezëve? E po, ju jeni dy veta. Po, ke të drejt, por unë dhe ai, domethënë, unë jam i zënë. Më duhet të gjej aftësinë time mjashtërore. Kush e di? Ndoshta ajo do të gjej ty. Hej, ky është i gjithë faji jot. Jo.
Do duhen vite për ta rregulluar të gjithë këtë. Jo kur ke inxhinierin më të zgjuar në të gjithë pyllin e gjër. Një dhelpërak i zgjuar? Unë do të vendos se çfarë duhet të bëjmë dhe ti do bësh pjesën tjetër. Veza qoftë me ju. Në rregull. Tek treshi. 1 2 Orpington. Çfar? Hey, ajo quhet vez. Vërtet. Dhe nga çfar lloj pulash? Një pul pashkësh? Kjo nuk është një racë. A mund t'i lësh fjalë dhe të më japësh një putër këtu? Ai përforcuesi i energjisë do të ishte mirë tani. Energjia çfar? Është një super fuqi e lashtë. Duhet t'i besosh dikujt me gjithë zemër dhe bum. Befasi i fort. Por as Hermiona nuk e di nëse ka funksionuar ndonjëherë. Nese varja. Peshon rreth 58 gram. Mund tjetë edhe nga një pul brama. Ti e di se çfar do të thot fjala puna, po jo? Un po punoj. Jam duke menduar. Ndoshta një leghorn ose burford kaf. Ti mendon se ata të dy mund të bëjnë një ekip? Një dhelpër dhe një lepur? E pamundur. Gjërat që duken të pamundura kanë ndodhur tashmë. Një lepur ka bashkuar forcat me dhelprat për të prishur pashkët. Dhe veza e art ka humbur magjinë e saj. Tani një dhelpër do duhet të bashkoj forcat me një lepur për të shpëtuar pashkën. Ka më shumë gjasa që unë të kërcej tango me një dhelpër. A mund të lësh fjalë dhe të më japësh një putër këtu? Unë nuk mund të punoj kështu. Ju e quani vete një lepur me val goditse dhe nuk mund të regulosh as një dron të keq? Më duhet ajo gjë deri të dielën e pashkëve të paktën. Mundohu më shumë pra tani. E bon, e ja ku jam duke punuar fort. Dhe djalim shkon tek lepujt. Ferdinandi, i vetmi që trashëgoi trurin tim. E kam vlastuar kaq shumë. E po, një gjë është e qartë. Ferdinandi është edhe frikacak, edhe tradhëtar. E po, unë... Por ne do t'i marrim vezët gjithsesi. Ne do t'ndërtojmë shkallët dhe do t'ngjitemi drejt në majtë të malit. Shumë i zgjuar për një lepur. Nuk besoj se ke goshta të gjata, apo jo? E po, ne kemi gjithçka. Kanë mbetur vetëm 2 ditë nga pashkët. Nuk do t'ja dalim kur vetë me ju të tre. E po, mali është shumë i pjerët për të vejzlit. Ne po punojmë sa më shpejt që mundemi. E po, ti është ki kujdes ti me to. Trajtojni si bebe. Nuk është abi që nuk ka dhelpra pashkësh. Nëse të gjithë dhelprat janë dembele si ti. Lepur, unë jam duke bërë një ngritje të rëndë intelektuale këtu ndërsa ti je vetëm duke ardhur rrotull me atë shiritin e çuditshëm. Kjo është një dorë elastike. Dhe unë e di se si ta përdor këtë. Po, për të fshirë hundën e rrëshqitshme me ta. Dhelpër në malin e pula! Gerda, mos u shqetëso. E shkreta, vestë fërkuara. Dhe frash në anën ton. Të paktën kushtu thot ai. Emri ti është Ferdinand. Dhe ti? Pa prit një minut. Ju jeni një pule zakonshme mali. Keni ndonjë problem me këtë? Jo, ju bëni vezët më të mira në botë, me një lëvore veçanërisht të fort. E po, sigurisht që pa. Dhe pse nuk ma tha askush këtë? Vezët tuaja janë absolutisht në nivelit të lartë. Tani mund të filloj punën më në fund. Prisni pak, profesor pul. Ne duhet të punojmë së bashku. Nëse kam nevojë për ndihmë, do të them. Këto e quaj vel para këtë zgjuar unë. Kjo vërë, shikoje like. Kjo vërë, shikoje të mërgjur. Shikoje. Shikoje se ndërota unë. A i po mi hip nervat keq. A e di gjove atë? Unë kjo, unë a jo. Kjo më t'ingëllon di si e njohur. Mos jetë shmendur gjë.
çfarë mendon se e duke bër? Si të duket ty? Po rregulloj drasën e vezëve. Jo. Un po e rregulloj drasën e vezëve. Un mendoj se kjo mund të funksionojë. Sigurisht që do të funksionojë. Idet e mia funksionojnë gjithmonë. Çfarë tipi? Vetëm fjalë dhe asnjë veprim. Ai mendon se di çdo gjë për gjithçka. Tani pse nuk do të lëvizet? Çfarë? Nuk ka mundësi. Nuk mund ta kesh seriozisht, ë? Thjesht mashtrove dhe gënjeve për të shkatruar vezët tona. Jo, apo funksionon? Më falni pak. Oh, a nuk është kjo një gjë mrekullueshme me vezë? Ha? Nuk ka fushë mjaftueshëm për ta hedhur deri tek batania e kuqe. Shumë punë për inxhinierin e madh, ë? Por mos keni frikë, Maxi lepuri mjeshtër është këtu. Të rriqe më fort, ti dhel për e topët. Po e tërheq, more lepur dëmbel. Të shtym bashk. Kape! Max! Të shtym bashk. Kjo ishte më e lehtë nga sa mendoja. Ej, në fund të fundit je një dhel për efort, ë? Dhe ti je një lepur i zgjuar. Më jep çelsin, të lutem. Faleminderit. Mirë, tani shtrëngoje. Përshtatet në mënyrë të përkryer. Shkëlqyshëm. Atëherë po e ndez. Në rregull? Gjithçka në rregull? Shkëlqyeshëm. Një tjetër poshtë kanalit. Mos u shqetësoni. Ne vetëm duhet ta shtrëngojmë atë. Në rregull. Provoj edhe një herë. Gerta. Tani bolli fluturuat vezët e mia rrotull. Ne po përpiqemi të shpëtojmë, jo ti bëjmë omlet. Mirë, rruga e fluturimit është e barabartë me kohën e shpejtësisë së shkarkimit. Përdor instinktin tënd. Hiqi putrat. Ndalo, nuk do punoj nëse nuk e llogarit. Bukur. Po unë mirë djema. Hop, hop. Hey, çfarë po bëni ju të dy? Duket se ka nevojë për një ngritje të vogël. Po funksionon. Shkëlqyeshëm. Kjo duhet të bëj punë. Dëgjoj, thuaj Gertës që mund të nisi ti lëshoj vezët sapo të marrë sinjalin. Në rregull? Kuptova. Por ai është shumë i rëndë për ne. Ne arritëm të ngrinim biçikletën herën e kaluar, apo jo? Është lehtë. Wow, nuk ka mundësi. Përforcuesi i fuqisë. Çfarë është? Kjo gjëja e fuqisë që po të tregoja. Të jep shumë forcë nëse je i gatshëm ti besosh dikujt me gjithë zemër. Mendoj se po ja dalim. Po, e drejtë. Kjo është arsyeja.
Ishte diçka shumë e mirë për të qenë vërtet. Nuk do t'i heqim kur të gjitha vezët nga mali deri nesër, sepse është thjesht e pamundur. Oh. No. Oh, karota ime ëmbël. Këta kanë luajtur mend çfarë? Çfarë po ndodh? Oh, e çuditshme. No. Oh, po, shumë e çuditshme. Dhe ju e ndërtua gjithë këtë vetëm? I vetëm? Koha për të pastruar syzet. Ne jemi një ekip. Sigurisht. Çfarë theti për të kërcyer tango me një dhelpër? Oh, thjesht e pabesueshme. A mund të shkoj përsëri të stërvitem tani? Mhm. Eja, do të tregoj disa lëvizje të lezetshme. Po. Mund të ma tregosh ato gjën e zhdukes? Apo është diçka që mund ta bëjnë vetëm lepujt? Nuk është ky problemi që kemi tani. Oh. Wow. Doja ti tregoja vezën. Doja që ta shikoja atë. Art Ferdinandit. Veza e humbi ngjyrën e saj sepse Leo dhe mamaja ime u bashkuan kundër lepujve. Dhe do të shkëlqej përsëri vetëm nëse shpëtohet Pashka. Dhe pastaj shpresojmë se fuqia e zhdukjes do të funksionojë përsëri. Djema, duhet t'i japim forca. Duhet të shpëtojmë Pashkët. Së bashku. Së bashku. Po, së bashku. Çfarë është kjo? Asgjë, është private. Lëri të qetë. Mos u bëj kaq nga trestar. Më duhet të shkoj për të vazhduar vëzhgimin në malin Put. Do të shkoj të marr veglat, në rregull? Jepini pra dhelpra, lëvizni pak më shpejt, më duhen këto gjëra këtë bashkë. Auç, shtrusar! Bëj kujdes! Alarm i rrem. Do ishte diçka e përsosur, po. Po. Kështu do thoshte Ferdi. Po fiks ashtu. Pra? Nuk ishte as ndonjë mit të vogël që ta pishnim. Mos ndoshta keni më shumë si kjo. E pa ne kemi gjithçka. Ruth, ti e dhelpra më e shkëlqyer e Pashkëve ndonjëherë. Hë? Mund të flesh pak më herët. Dhe gjithçka është e qetë. Po shkojmë të ndalojmë. Edhe unë, le të shkojmë. Oh jo, dhel prap. Jo, jo. E gjeta, çanta e bojës.
Hej, mish lepurush, së shpejti, lepujt e Pashkëve do të jenë histori. Përshëndetje. Bëj kujdes. E kapa, në rregull. O zot, çfarë ngordha laqësh? Prisni edhe pak, unë do t'ju kap. Ha? Vendosni çantën e bojës në shport. Tani dhe qelloni. Mos, ngjituni anash bojës, është e rrezikshme. Çfarë duke bër? Ja dam goditjen e parë. Dhe qelloni. Kjo nuk është e drejtë. Gjitoni, por ngjituni rreth bojës. Bruno, çfarë ke tani? Shikoni. Në rregull, një kundër tre. Ky nuk është problem për një lepur mjeshtër. Jo, zemër, jemi dy kundër treve. Po thuaj se arritëm, mundohuni deri në maksimum. Po! Më lart, duhet të qellojmë fiksi për ty. Ferdi, ku ishe ti? Atje. Dhe qelloni. Jepini. Ide e shkëlqyer. Jepini djema, jepini. Atje. Prit ta provoj pak. O jo. Ktu, kështu është më mirë. Tani është gati. Forca djema. Të gjithë largohuni. Dhe qelloni. Ba e madhe po vjen. Largohuni tani ju hajdut vezës. Emi. Emi po vi. Doni të vezi ju. Ne do mërni. Vesho. Emi, ka për shpejt. Jo! O jo! O jo! Qëtoni aty, zënjusha lepurushe trime. Hiqeni putrat nga unë. Emi është gjallë. Shpejt, shkojmë të marim. Shkojmë, shkojmë, nëzitonim që të gjithë. Çkemi? I me zë vogël. Zorën e atë të shkoj. Max, mos. Shikoni, është lepuri që do tjetë mjeshtër dhe mësuesit e mi të vjetër. Zoti Fitz, apo jo? Dhe ju nuk keni ndryshuar as një grim, zonja Hermion. Me sa duket as ti nuk e ndryshuar. Po, u bë shumë kohë që nuk kemi parë. E po, si kur të mos më kishit përjashtuar atë herë. Ti duhet të shpëtosh Pashkën. Lëreni Emin të shkoj me një herë. Unë mund t'ja dalë me këta tipa. Nesër në mëngjes, sapo të agoj dielli mbi malin pul, fiks në kohë për Pashkët, në këmbim me gjithë vezët tuaja të Pashkëve. Por ju lutem sigurohuni që ato të jenë të lyra mirë, kuptuat? Ti të harosh se do të tovi. Ndalo. Jo, vetëm do të vëshemi në rrezik dhe veten. Nëse më prek një qime të vetme, mikja juaj e vogël e lezetshme do të bëhet ushqim për dhelprat. Pa fuqinë e zhdukjes nuk kemi asnjë mundësi. Ata nuk do ta lëndojnë Emin përsa kohë ne i kemi vezër. Ndaj le të vazhdojmë të ngjyrosim. Por të lutem Max, më lër ti mendoj gjërat. Ne do t'a gjejmë një mënyrë. Heja një atëherë, le të shkojmë të luajmë vezët. Pashkët nuk kanë kaluar ende derisa të përfundojmë. Po ti ku ishe kur filluan sulmet? Kisha diçka për të bërë. A nuk është ajo? Ti ishe në pyll. Sigurisht, me pjesën tjetër të familjes. Jo, e po, unë isha në pyll.
Por un... Tia dhe atyre i den për të ngjitur lart malit me këto gjëra. Jo... Jitë që njeri i madh që ka gjithmon një ide të shkëlqyër në mëng. Por un... Jo... Ata e kapën Emin falteje. Këto nuk janë kurthet e mia. Ti e hodhe atë bombën me boj pikërisht në këmbët e Emit. Çfar? Mendon se e bëra atë me qëllim? Pse jo? Në fund të fundit je një gjeni. Ke llogaritur gjithçka. Ndoshta që në fillim madje. Je sjellë si dhel pra e mirë, zbulove gjithçka dhe më pas ju drejtove mamas për të përgatitur sulmin. Mendon se do të bëja një gjë të tillë? Por ti the, ti besosh dikujt me gjithë zemër, të kujtohet? Mendova se ishim një ekip. Kështu mendova edhe unë. Por kam gabuar. Ti e po aq mosbesues sa familja ime. Pra, a është rregulluar droni? Po, sigurisht, është si Rita. Pra, jeni nisur për këtu? Po, sapo nisemi. E po vazhdo atëherë. Mirë, mirë pra. Tani nuk ka në zgjidhje tjetër veç se të dorëzojnë ato vezë. Faleminderit për këtë. Ferdi, më fal që mendova që... Ha? U tregova shumë kokbosh. Bruno është ulur afër tek dera. Mami është në gjumë. Na duhet një plan që t'i largojmë ata që këtu. Ajo, lepurushe brënda deres më bën të uritur. Nuk është e drejt. Ha? Do i shpërqendroj unë vlezrit e dhe unë do të nxjerr Emin që atje. Kur ti Ferdit? Lepur për mëngjes. Shoku, ishte një tjetër alarm i rrem. Po, ashtu nëse Ferdi vjen ndonjë herë përsëri këtu, atëherë çfarë? Si, guxon ti të vish këtu? E di ku është, do pendohet keq. Po, do pendohemi, ju të dy. Tani vërtet po friksohem. Në fund të fundit duket se do ham një shlepuri për mëngjes. Wow! Bëj gati pengun, është ko e shfaqes! Le të shkojmë në pyll! Nuk është pa ikë! Nuk mund të kemë seriosisht! Në rregull, ju lutem dëgjoni të gjithë. Leo dhe Dhelpra do t'jenë këtu në çdo moment. Sa po të shohim Emin, ne do të... Jemi! Emi! Të lumë, të bakë për një lepur qytetit. Respekte! Respekte! Do të përqafaj këda! E ishim të shqetuar për ty, Emi. Shoti marë! Te, qëfar është të... Wow, pa flutur anë! Gëzuar bashkët! Për të këmi! Jo. Oh, ata çfarë kërkojnë tani? A nuk do të dorëzohen ndonjëherë këta? Vezët e bashkëve! Le të shkojmë! Ndihmoni të gjithë!
të gjitha gati dhe në pritje. Pra, jemi drejt për drejt, Sandy? Po, ne jemi drejt për drejt. Mish dhe përush, ju po në ndishtë në një ngjarje vërtet të veçantë. Oh! Huh? Hey, i ka ndej. Çfarë po pret? Vetëm merruni me ata lepurusht e veqen. Mirë, kapni ato lepu i pashë. Zitoni! Qëndro të guje. Gati! E po, më në fund. Ne duhet të ndalojmë atë. Të gjithë, kapni nga një anë. Këtu ti lepurushe. Emi, lëshoj atë, mami. Është do këti, kjo nuk është puna jote. Andi, shkondi më të tjerë, tani. Bëj kujtjes, Andi. Qëpër do bëni ju? Au, e jetu ti. Lëvize atje lartë, nëzito. Shpejt, te fura! Po! Më kap nëse mundesh! Kjo është me mira që mund të bësh? Ta tregojun, do të kap të li! Po unë kam për të kapur! Djelosh, mos e lërë të iki kështu! Nim, të shkaj! Si e shpuna? Nuk e pak pur një pull me sjellje lukarake më bajtë? Jam duke ardhur! Emi, që për lartë? Shpejt, vendos atje! Andi! Tani, të rriqe! Gëzuar pashkët! Andi! Andi! Kujtë të kësën nga veqe! Andi, kap atë gjën! Atë që ka leu në putra! Kemi nevoj për telekomand! E bëj unë këtë! E jep mua tani këto gjëra! Hej! Lëshoj, shpejt, jam të lejë! Lëshoj e pra në gordalaq! Ej, falem dhe! Që më ndurqa? Hej, po më joshë kon aji! Hej, kasulli a jo në shtandej! A i është dretimi i kapuar! Jo, jam shumë në regull! Këte është rruga për tek surpriza e madha dhe keqe e pashkëve! Aj, po shkon drejt vezës e artë! Pas ti! Pashka është shumë jashtë modë. Këtë vit është koha për diçka shumë më të hatashme. Ne do të thyem vezët me stilin e lepurit të valës së goditjes. Po jo! Qëndroni mbrapa! Çantia prej xhamit nuk do të mbaj dot. A ke besim tek unë? Koha e shfaqjes. Me gjithë zemra tona. Jo, Emi! Së bashku, së bashku! Wow! Shushi fëqish! Nëse me gjithë zemër beson, do të fitosh një forcë që të veçon. Onë mund të jem një pulë, po tani mu bëm mishi kokër. Kësë mund të ndodhë! Jo! Mrekullia po ndodh për lepujt e pashkës. Më në fund veza e art. Shikoj pak se si pashkë që ndani prej di. Wow! Sa bukur! Oh, that's a good mix!
Së bashku ju zbuluat një fuqi të lashtë dhe rizgjuat magjinë e pashkëve, duke ka përcyer gjithçka që mund të na ndajë. Ajo që keni bërë është vërtet mjeshtërore. Mjeshtërore? A do të thotë kjo? Se dhe ti tani je një lepur mjeshtër? Po, sigurisht. Ha? Po! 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 Lepur mjeshtër! Po! Po! Oh, ja ku janë të vejshli të mirosu. Hej, mami! Shiko se kën kemi këtu. Ndalo! Nuk i dua në supën time. Pera është këtej. Djali që u përpoqë të tyën të bezët e mija të vogla. Zhduku! Mirë, ti s'ke mend mes atyre veshve të lepurit. Kjo është një zonë ku ti nuk fluturon dot tani e tutje. Jasë të mirë! Por ata nuk do kuptoj nëse marim vetëm një apo jo. Asë mos e qoni në përmand! Vezët tona të pashkëve do e mbushin jetën e fëmijëve me gëzim dhe magji, këtë vit dhe çdo vit. Gëzuar pashkët për të gjithë ju. Gëzuar pashkët! Gëzuar pashkët! Gëzuar pashkët! Gëzuar pashkët! Ferdinand, besoj se ti do të shoqërosh miqtë tu të rinj në qytet. Hermion! E dija, Ferdinand! E dija gjithmonë që ti ishe i veçantë! Dhe mami do të vijë me ty gjithashtu! Këtë do ta mendojmë për vitin tjetër. Eja, Ferdi, le të shkoj. Oh! Wow! Zhdukja! Fuqia e zhdukjes po funksionon për sëri! Opa! Unë gjeta një tjetër! O, sa e bukur! Au, shikoj, shikoj edhe një këtu! Bapi, bapi, mendoj se i gjeta të gjitha! Kjo është shkëlqyesh me zemë! Njëm! Bukur! Hej, çfarë është ajo? Ku e gjeta atë? Çfarë është duke ndodhur këtu? Seriozisht? Nuk mund ta besoj. Motori im i dashur. Lepi të pashkëve. Hej, Max. Mere, është për ty. Hej. A pranoni akoma antar të rinj në grupin tuaj? E po, si mendoj? Sigurisht që po. Njësoj si vezët, sa më shumë gjyrat e ken, aq më mirë. Ja ku e ke. Faleminderit. Kind of different, still we are the same. It's great to have you in my life. Without you it would be lame. If we completely trust each other, magic is on its way. Powers are boosted, the world gets color. We head into a brighter day. Come on everybody, clap your paws and toes. Foxes and rabbits, oh, here we go. A world ablazing with color. Spread all the joy to one another. Let's make it shine just like a rainbow. Together we will let the world glow. Let's color the world ablazing with color. Happy Easter, everybody. Let's make it shine just like a rainbow. Together we will let the world glow. Let's color the world.
are from different worlds. Tell me all about your roots. We try to understand each other and learn to walk in each other's boots. We can learn from another. We can grow, we can thrive. Together we shine in the brightest color, like a supernova light. Come on everybody, clap your paws and toes. Foxes and rabbits, hey ho, here we go. A blazing with color, spread all the joy to